Një, ky qëndrim i ri i Bidenit, do më thënë në mënyrë të prerë të kërkohet që Serbia ta njohë Kosovën, do në sa e quhet njohje dyfisht në letrën e ti, por do më thënë më rëndësi është që Serbia ta njohë Kosovën dhe të bëj një levizje nga ai qëndrim i shtangur i saj armiqësor ndaj Kosovës, drejt të tejës, drejt normalizimit. Kjo paralajmëron se Shtetet Bashkuara të Amerikës do të kenë tani një rol, si që është më parë, më të fuqishëm kundruall Serbisë. Qëka e dalon këtë rol tani të Amerikanëve kërshi qështjes Kosovës? Tani Amerikanët duen, si duke, të i përshpejtojnë gjërat në këtë aspekt dhe të bëhen pjesë, ndoshta edhe e dialogut në aspektin e një harmonizimi të qëndrimeve dhe me Europën, por duke pasur në prapavit gjithmonë mënyrën se si të pengohet në fakt një farloj agresioni politik dhe diplomatik i Rusisë që po ndodhë dhe që ka ndodhë gjatë 4 vjetëve të fundit.